Jemi rikthyer në studio, jam me nën kryetarin e parlamentit, zotin Agron Gjekmarka, njëkohësisht deputet i Partisë Demokratike dhe kolegët Erd Murati dhe mentor Kikia. Në pjesën e parë undalëm tek votimet për shkarkimet dhe emrimet e ministrave të rinë në parlament dhe faktin që opozitës nuk i dëgjua zëri, pra ishte një seancë pa debat dhe të përpjekjet e opozitës për të bashkuar. Zoti Gjekmarkaj, e mbylla pjesën e parë duke ngritur një pyetje, pra Zoti Basha, në një farë mënyrë, zotin Gazmend Bardhi e shkarkoi si sekretari i përgjithshëm, të paktën se çështja e kryetarit të grupit mbetet ende pezull. Çfarë ndodh nëse ju shkarkon edhe ju si nënkryetar parlamentit? Në fakt thonë dhe ke bërë pyetje shumë të mira, kjo ishte pyetja më pak e rëndësishme, por gjithsesi pyetje interesante që do përgjigje. Ai e ka shkarkuar, por zoti Bardhi është ende sekretari i përgjithshëm në gjykatë. Madje po të vesh rendo një herë dhe mediat pranë Berishës si shkojnë sekretari i përgjithshëm. Tash jemi bërë me shumë, me tre sekretarë të përgjithshëm, me tre kryetarë, është pak... Shumë janë, është zoti Ali Beaj, zoti Flam Murnoka, zoti Gazmend Bardhi. Mungon vetëm partia tash. Një gjë e vogël. Pikërisht një gjë e vogël. Prandaj mblidhemi që t'i japim fund edhe anës komike që të bëhemi serioz, duke qenë tragjik kemi bërë komik. Është gjë pak e rëndësishme që ka opozita, është çështja e kush do jetë ose kush është nën kryetari i parlamentit. Por përfitoj nga pyetjet e serioze të publikut, unë s'kam kërkuar kurrë gjë nga Partia Demokratike, në fakt as kam kërkuar të jem as deputet i saj. Jo më të kërkoja të isha nën kryetar parlamentit, më është kërkuar dhe sigurisht e kam pritur me respektin që gjëja meriton. Edhe mundohem ta kryej për aq hapësirë sa kam, megjithëse nuk kam ngjitur asnjëherë atë karrike për drejtuar parlamentin, sepse majoranca ka kryetarën në kryetarën e vetë, cilët kanë operuar, le të themi, në drejtimin e parlamentit. Por duhet të theksoj që ajo është një vend që i takon opozitës, unë jam një deputet i opozitës, i votuar nga populli opozitar, dhe në qoftë se një pjesë e Partisë Demokratike do të bashkëpunoj me Edi Ramën për të hequr mua, le ta bëjnë, se është gjë më e parëndësishme edhe për mua edhe për opozitën. Se nuk i prish punë dhe opozitës, a mos ta ketë fare vendin. Pra për ju do ishte bashkëpunim me Ramën nëse ndodh kjo? Po sigurisht, nëse Basha bën televizion. Unë jam votuar në parlamentin e Shqipërisë dhe kam marrë vota shumë, pa fund. Se jam votuar nga majoranca nga opozita, kështu që për të shkarkuar duhen përsëri vota dhe sigurisht që mendoj që për ta bërë këtë i duhen votat e Edi Ramës. Në fakt ka realizuar. Ka zëra në fakt ku thonë që jeni ju në fakt që flirtoni me majorancën. Okay. Me që më përmendët çështjen e votave. Unë si individ. Ju si individ, ju si deputet. Më jep disa raste. Jo, ka zëra si, që... Si, e... Ku kam flirtuar? Ja pra dhe votat që morët si nën kryetar. Po pra votat që shumë i interpretojnë si ja, flirt, se këshu ndodhë në këtë po jo, si flirt, politikën të. Ishte një moment kur a priori, që i mirë qenaj që propozohi nga opozita, ishte moment konsensusi që votoi gjithë opozita dhe gjithë majoranca, pra ka marrë shumë vota. Okay. Nuk ishte çështje flirti. Edhe unë nuk kam ata që kam nevojë të flirtoj, se po duaj bëj gjëra të hapta, edhe mbaj përgjegjësinë vet, dhe nuk fshihem pas akteve të mia, po deri tani s'kam ndier nevojën të flirtoj. Kur ta ndjej do vi studia jote ta rrëfejt parës. Të marrë rrëfejt parës, nëse do doni të flirtoni me majorancën. Në atë mbledhje, ne publiku kishim akses të dëgjonin vetëm fjalët e zotit Berisha dhe të zotit. Të mbledhja deputetëve të opozitës, po. Më pas dy herë të mbyllën. A u diskutuam më shumë apo përtej thjesht mbledhjes së grupit parlamentar? A u fol për të ardhmen e kësaj partie? A ka zëra aty brenda që të mendojnë dhe të thonë, ora çfarë do bëjmë? A ka zëra që supozohet që ta marrin atë kurajën tashmë dhe ti drejtohen edhe Sali Berishës përderisa frika është vrar edhe brenda Partisë Demokratike dhe të thonë që deri ku mund të shkojmë ne me këtë formacion që kemi? Shiko, mbledhja e datës 5 praktikisht ishte një thyrje e akulli për të folur për gjërat që na bashkojnë. Janë kauzat opozitare. Edhe të jem krejt i sinqert me ju, është folur përgjithsisht në parim, pa hyrë në çështjet e historisë që kemi konsumuar këto 2 vite. Madje pat nja 2 tentativa të vogla të përkrasit të Berishës, por që nuk u materializuan sepse pan që Berisha s'kishte dëshirë të hynte
vendosës mbi tavolinë të problemeve të vjetra rreth themit Partisë Demokratike dhe u fol që të ndërtojmë një proces komunikativ për të konsoliduar opozitarizmin në parlament. Ai që ndoshta unë jo thash se çfarë thash pak a shumë, që mund të ishte ndoshta edhe fjala më kritike dhe jashtë shinave ishte fjala ime, fola shkurt pak, por që ju thash raportin dhe mos kuptimin që unë kam me partinë time për mënyrën se si ajo funksionon dhe si drejtohet shoqërisë dhe çfarë shoqëria për të prisa dhe çfarë kjo ofron asaj. Perceptimi publikut, por edhe akoma më shumë ai i palës tjetër që është në drejtimin e Zotit Basha, e konsideron këtë mbledhje një vajtje apo një shkuarje pa kushte të gjithë pjesës kundërshtare deri dje, sërish në kampin, le të themi, të Zotit Berisha. Ata deputet që deri dje kritikonin me Silve edhe ju, jo thjesht Berishën, por Berishizmin si frym të drejtimit të partisë, si mentalitetet bëri politike etj. Etj. Konsiderohen tashmë faktikisht pjesë e këtij grupimi apo jeni ende në kuadër të dëshirës për të bashkëpunuar në opozitarizmin parlamentar? Shiko, të jem krejt ndershëm me ju, unë ndoshta prej një viti praktikisht nuk e shoh vetëm pjesë asnjë grupi, dhe kam bajtur qëndrimet e mia publike. As të grupit të deputetëve, pra të bardhit me deputetët e tjerë, jam një individ dhe deputet të Partisë Demokratike dhe nuk kam rështuar në asnjë grup për qenë Agroni është i këtij apo i këtij grupi. E kam parë me simpati lëvizjen e Zotit Barrë, se ndoshta është edhe mundësia e fundit, duke patur që shoh që ka rreth vetes një grup deputetësh e mbështesin. E kam parë nga ana logjike si veprimin e duhur që duhet bërë dhe nuk ja kam kursyer mbështetjen dhe mendoj që Zoti Barrë është një politikan me shisa aktive dhe po e tregon veten dhe mendoj që ka bërë opozitë cilësore në parlament. Kështu që ne duhet ta tentojmë rrugën e bashkëpunimit si fillim për të parë se si mund shkohet qoftë drejt bashkimit si minimum siç e thash në fillim. Dhe se si mund të ndërtojmë një strategji të përbashkët në parlament. A doja dalim, t'ja lëm kohës, por nuk kemi pse a priori le të themi që gjëja nuk do funksionojë ose do jetë dështuar, kam besim që ndoshta mund gjenden edhe rrugë që njerëzit e duan për bashkimin e Partisë Demokratike.